Është një koincidencë e bukur që tre fesë fetare janë njëra pas tjetrës. Sot jemi me festën e Pashkëve katolike, pas javë është festa e Pashkëve ortodokse, më pas ose ndryshëm pas dy javë është festa e Fitr Bajramit. Dhe kjo padyshim është një gjerdani mrekullueshëm që tregon dhe jep mesazhin e harmonisë dhe të unitetit që kanë besimit në përgjithësi. Sikurse në emër të Mjeshtrisë së Shkodrës duhet të uroj ngrohtësisht me rastin e Pashkëve të gjithë vëllezërit dhe bashkëtarët e besimit të komunitetit katolik gëzuar këtë festë. Festat në përgjithësi nuk janë thjesht një simbolik, një ngjarje apo një ndolli, por ato janë më shumë se kaq, sepse jeta në përgjithësi është një përpjekje për të arritur një qëllim, që është sigurisht besimi tek një Zot i vetëm, dhe besimi natyrshëm është qëlsi i paqes, i tolerancës, i mirëkuptimit, i bashkëtesës, respektit, por edhe i dashurisë në mesin e të gjithë njerëzve. Dhe për gjitha këto vlera, ne jemi amaneqarë dhe përgjegjës t'i ruajmë, t'i konsolidojmë, por t'i zgjerojmë në mesin e istarëve të besimeve të ndryshme. Uroj edhe njëherë festën e Pashkëve, uroj ditë më të mira dhe më të pashta për vendin tonë, për mbarë botën kudo, pra ku ka ekzistencë njërzore. Gëzuar besimtarve katolikë, në gjallën e Zotit tonë Jesu Krisht, ashtu si Zoti e mposhti vdekjen me vdekje, ashtu si dha fuqi botës, dhe i tha botës që unë mposhta vdekjen dhe mos keni frikë, drita e Zotit, forca e tij, festa e sotshme, le të jetë shpresë për çdo njeri, për familjet tona, për vendin ton, për kombin ton, edhe për gjithë njerëzit. Krishti u ngjall, me të vërtetë u ngjall, gëzuar.